Vila e diktatorit Enver Hoxha, e njohur ndryshe si Vila 31, do të kthehet në një rezidencë artistësh duke i hapur dyert artit shqiptar. Të pranishëm në ceremoni ishin presidenti francez Macron, kryeministri Edi Rama si dhe ministra e kulturës Elva Margariti, e cila firmosi marrëveshjen me fondacionin francez Art Explora. Rama u shpreh se e kaluara nuk mund të fshihet, por ajo mund të shndërrohet në mburim energjie për të nxjerrë pal lirinë e shprehjes. Nuk arrinim ta largonim dikur fantazëm në hije, ishin momente aktivitetesh, fantazma ishte atje dhe mund ta përdornim këtë shtëpi dhe mund të bëjmë të mundur një tip hakmarrjeje. Nuk po fshijmë të kaluaren, po e shndërrojmë në burim energjish për të nxjerrë më mirë në pal lirinë e shprehjes, për ta konsideruar me më shumë respekt dhe admirim faktin e të jetuarit në një hapësirë lirie. Në vilë nuk është bërë asnjë ndërhyrje restauruese, pasi kjo ndërtesë duhet të ruhej si dëshmi e 50 viteve të komunizmit të jetuar nga populli shqiptar. Ne jemi të gjithë të padëruar të përjetojmë kohën kur kjo vilë të mos quhet më Vila e Enverit, Vila e diktatorit, por të quhet Vila e artit për të gjithë ne. Një hapësirë e munguar dialogu që mbivendoset një hapësirë ku vetëm dialogu nuk ishte alternativë. Kjo rezidencë artistësh e kthen Shqipërinë jo vetëm në një destinacion turistik, por mbi të gjitha në një destinacion artistik. Godina që ndodhet në një prej zonave më të njohura të Tiranës, ato të ish blokut, ka qenë banesa e familjes së diktatorit Enver Hoxha gjatë viteve të komunizmit. Ndërsa me fillimin e demokracisë në vitet 1991, ka shërbyer për pritje zyrtare dhe aktivitete të ndryshme.